Pasuria ka qenë sebeb për mu prish dynjes me zvet. Pasuria ka qenë sebeb me lind e keqja. Pasuria ka qenë sebeb me lind paragjikimi. A jena dëshmitar, ma? Pasha Allah në madhë, jemi dëshmitar. Në kohën e kalume, s'kemi pas. Nuk e kemi pas këtë lukës që e kemi tash. Kemi qenë ma afër njëri tjetër. Ha? Kemi qenë ma afër njëri tjetër. E kemi përkujtu njëri tjetërin ma shumë. E kemi vizitu njëri tjetërin ma shumë. Kemi ndet nda njëri tjetërit ma shumë. Ju kemi gjetë njëri tjetërit ma shumë. Ja kemi gjatë dorën njëri tjetërit ma shumë. Jo se ke pas ma shumë. Po ke pas zemër. Zemrën e ke pas madhe. Zemrën e ke pas madhe. A ne pse ndoshta s'ke pas në gjatë? Sot është e kundërta. Sot kemi ma shumë. Teshat i kena ma të mira. Kerët i kena ma të mira. Shpijat i kena ma të mira. Rogat i kena ma të mira. Po be, vallaj po, realiteta, që se më të rejnë, ju e dini ma mirë sonë. Zemrat i kena ma të përqare. Dorat i kena ma të shkurta. Mendjet i kena kines ki murë kena bo. Murë kines kena bo. Apo, se vizitojmë njën i tjetëri. Nuk e vizitojmë njën i tjetëri. Kure ki vizitu për së fundi herë? Apo dhe vetën e tje, vetëm edhe ti mua. Po mirë bo, është ti kure ki vizitu, për së fundi herë? Ha, dajën, kure ki vizitu? Miqën, kure ki vizitu? Tezën, kure ki vizitu? Hallën, kure ki vizitu? Ha, në këtë formë na do të kemi peshë, si shoqëri, si umet. Thot pejgamberi sallallahu alejhi dhe sallam me këtë përmbyllje. Thot pejgamberi alejhi salam, thot Allahu lidhjen fare fisnore e ka quajtë rahim. Fjala rahim rrjedh nga fjala dhe emri i madh i Zotit Rahman. Lidhen fare fisnore, Allahu e ka quajtur Rahim. Fjala Rahim rrjedh nga emri i madh i Zotit Rahman. Thot pejgamberi alayhis salam, ai që e lidh lidhjen fare fisnore është lidh me rahmetin Allah. Dhe ai që e shkput lidhjen fare fisnore është kput nga lidhja dhe nga Rahmani i Zotit.